Këtë pjesë të tretë dhe këto minuta që na kanë mbetur, ndalemi pak te protesta që zhvilluan deputetët e Partisë Demokratike në Strasburg përpara Parlamentit Evropian. Në një lidhje Skype do të kem deputetën e Partisë Demokratike, zonjën Elbana Vokshi. Zonja Vokshi, mirëmbrëma. E kam zonjën Vokshi. Zonja Vokshi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Tani nuk e di nëse vazhdon je në Strasburg apo je kthyer. Po fillimisht doja të të pyesja, jemi kthyer. Çfar arritët me protestën e djeshme? Çfar u that zyrtarve të lartë europian që keni takuar dje? Qendrësia është e kapur nga Rama. Ela, ishte një kombinim i një proteste që unë mendoj është unike në llojin e saj. Unë deri më sot kam shumë vite në politikë, por nuk kam dëgjuar që mbi 30 deputetë një forcë politike të shkojnë të protestojnë para Parlamentit Evropian apo para një institucioni evropian. Ishte një protest sensibilizuese për të dëshmuar, për t'i treguar, kombinuar dhe me takimet e shumta që patëm një delegacion nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike me përfaqësues të ndryshëm të lartë të Parlamentit Evropian, për të sensibilizuar dhe për të informuar miqtë shumë tanët që në Shqipëri, për të fasadës që mundohet ta shes Edi Rama, e cila vjen prej propagandë, një mekanizmi stërmak propagande të tij të paguar dhe të lëbuar me para nga krimi dhe nga korrupsioni. Situata është shumë e errët, situata është e rënduar. Ajo që u ndalë më së shumti është, ju e përmendët sigurisht pjesën e drejtësisë, po u ndalëm tek zgjedhjet e lira dhe të ndershme që prej 2013-s, pra që në momentin që Edi Rama ka hipur në fronin e kryeministrit, nuk ka pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme. Në fund të ditës, demokracia është votë. Dhe ajo që kemi kërkuar në çdo takim, ka qenë mbështetja për të siguruar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Për më tepër, që kanë mbetur vetëm pak muaj, 5-6 muaj nga zgjedhjet e ardhshme. Dhe çfarë përgjigje morët? Arritët ti sensibilizonit, pra arritët ta merrnit këtë mbështetje që ju kërkuat? Çfarë arritët? Undalëm në situatën e emigracionit masiv, 1 milion shqiptar dhe pjesa më e madhe e tyre 80%, 75-80% në moshën 40 vjet që largohen sepse kanë humbur shpresën. Kam humbur shpresën e një rotacioni dhe janë krimi i organizuar dhe korrupsioni që ndikojnë në rritjen masive të emigracionit dhe nga ana tjetër emigracioni i cili ka përkeqësuar ndjeshëm dhe treguesit e demokracisë në Shqipëri. Undalëm edhe në ndikimin që ka krimi i organizuar dhe parat e korrupsionit dhe në përcaktimin e listës së kandidatëve në zgjedhjet e përgjithshme, siç ishte dhe undalëm tek rasti i fundit ai i listës së Durrësit, e cila faktikisht është një listë që ka rënë sepse tre nga deputetët po kanë dalë jashtë me më shumë vota tashmë janë të arrestuar. Kjo do të thotë dhe të ndihmuar nga krimi i organizuar dhe sigurisht në një vend ku të gjitha pushtetet i kanë në dorë një njeri, ajo që ka ngelur e pa kontroluar prej ti është opozita, ajo parlamentare, dëshmuar me foto, me video, ato që ka ndodhur në herët e fundit në parlament, brënda parlamentit dhe jashtë parlamentit, dhunën pa precedent të ushtruar nga garda me urdhër të Elisa Sprofani. Dhe çfarë përgjigje morët? E kuptoj, pra që ju i keni bërë një përmbledhje të gjitha atyre që i keni ngritur gjatë kësaj kohë. Sigurisht, edhe undalëm edhe në përpjekjet e Edi Ramës për të shkatëruar opozitën duke arrestuar politikisht liderët e saj. Nuk kam mbetur asnjë parti opozitës tashmë që nuk i ka
një pjesë të liderëve të saj, duke nisur nga Sali Berisha, shpjeguam situatën e arrestimit antikushtetues të tij. U ndalëm tek Ervin Saljani, i cili po vuan një vit burg për një nen që nuk ekziston, vetëm se denoncoi ish-ministrin e Brendshëm. Mëtej tek Fredi Beleri, që tani pavarësisht se në Shqipëri nuk u lejua, u fitoi, por nuk u lejua të merrte mandatin, bënte betimin dhe sot është eurodeputet, po. Por tani është eurodeputet, të cilin e takuan patëm bisedime. Dhe sigurisht rasti fundit i rrëmbimit brutal nga njerëz të pa identifikuar, goditja e Ilir Metës si një mesazh për këdo që për këdo antar të opozitës. Dhe çfarë përgjigje morët nga ata për gjitha këto shqetësime që ju ngritët? Me çfarë mesazhi vini në Tiranë? Duhet të them që neve nuk takuam vetëm eurodeputet të forcës tonë politike, të PPS, të Partisë Popullore Europiane. Takuam gjitha grupet, po thuaj se të gjitha grupet politike, pa? Sepse çështjet që neve ngrejmë nuk janë çështje vetëm tonat, nuk janë çështje Partisë Demokratike apo të opozitës, janë çështje të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Absolutisht ishte një jo vetëm informim, po bashkëbisedim, pyetje, shqetësime të ngritura dhe nga pala e tyre, një pjesë dinin ishin njohës shumë të mirë si zoti McAllister, i cili mban një detyrë shumë të rëndësishme, ato të kryetarit të komisionit jashtëm, apo koordinatori po në komisionin e jashtëm, zoti Galler. Pra ja njohës shumë të mirë, po një pjesë tjetër, ose kanë dëgjuar pak, ose nuk e njohin mirë realitetin. Pra shohin vetëm atë fasadën e lustruar të Edi Ramës. Da ishte një hap i parë, i cili do të vijojmë më tej. Diskutuam për mjete dhe instrumenta konkret se si ne do vijojmë bashkëpunimin në të ardhmen. Dhe kur them mjete dhe instrumenta, të gjitha llojet e instrumentave që ekzistojnë në Parlamentin Europian apo në institucionet e tjera për të rritur sensibilizimin që gjithë kush. Zonja Vokshi, se si e situata reale në Shqipëri. Zonja Vokshi, e kuptoj dhe besoj që ju e keni ngritur këtë shqetësim atë që artikuloni dhe këtu në Tiranë që drejtësia është e kapur nga politika, është e kapur nga Edi Rama apo jo. Çfarë përgjigje morët nga zyrtarët që takuat? Atëherë, jo vetëm partitë popullore europiane të cilat shprehën mbështetje totale për Partinë Demokratike dhe kontributin e saj në mbështetje të proceseve integruese, Partitë Popullore Europiane, por edhe forcat politike dhe të gjithë personalitetet që ne takuam, kanë kërkuar që të vijojë, të intensifikohet, të mbështetet lufta ndaj krimit të organizuar, ndaj korrupsionit dhe pastrimit të parave, të cilat influencën e tyre e kanë drejt për së drejti në qeverisje dhe në politik. Gjithashtu, të gjithë papërjashtim kanë mbështetur përpjekjet e Partisë Demokratike për një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm të pa influencuar nga sistemi i patronazhistëve të Partisë Socialiste, nga shpërdorimi i fondeve apo i burimeve njerëzore, apo nga përdorimi i bandave kriminale. Ajo që ne kërkuam ishte pra mbështetje për zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe duke pasur parasysh i kemi dorëzuar edhe librin përveç disa raporteve që të prodhuara pra nga stafi i Partisë Demokratike dhe i grupit parlamentar, i dorëzuam të gjithë përfaqësuesve dhe librin e zi të zgjedhjeve të fundit lokale, me fakte, me video, duke ju shpjeguar se si u organizuar, në çfarë situate, në çfarë terreni u organizuar zgjedhjet e fundit, ku edhe OCBE u diri ka ngritur shqetësimin që vota nuk ishte e lirë, nuk ishte e ndershme dhe nuk ishte e drejtë për drejtë. Dhe si do arrije kjo përmes një qeverie teknike apo caretaking government si që e kuptoj. Pra për ta përmbledhur, për ju ishte një takim, një vizit pozitive kjo. Mendoni që ja ka vlejtur kjo protest që bët atje edhe këto takime që zhvilluat? Absolutisht, ishin takime shumë miqësore, ishin takime shumë të mira, e theksova dhe pak më parë, ishte vetëm vizita e parë e këtij lloji, është
Do pasohet nga të tjera? Të tjera, të cilat po planifikohen, pa tjetër, sepse edhe në biseda me përfaqësues të ndryshëm, u lan disa detyra të cilat duhet i ndjekin të dyja palët, dhe u la edhe një follow-up për instrumentet e ndryshëm që të dyja palët, pra parlamenti shqiptar, pra përfaqësues të Partisë Demokratike, por jo vetëm Partisë Demokratike, por të opozitës, por edhe përfaqësues të Parlamentit Evropian apo të grupeve të ndryshme, do të bashkëpunojmë për të përdorur instrumentet e ndryshme. Dhe kur them instrumentet e ndryshme, Zë avokshi një pyetje të fundit. Parlamenti Evropian ka një sër prej tyre, duke filluar që nga hearing, nga misione faktmblese, nga rezoluta, deklarata e kështu. Zonja Vokshi, një pyetje të fundit. A ishte një sinjal ky që pasa Liberishën ju presin atje në Parlamentin Evropian? A do ishte ndryshe sikur ta kishit dhe Berishën me vete? Do ju prisnin njësoj, mendon? Unë gjykoj që pa tjetër që do na prisni një lloj, po sa Liberishës ja kanë bërë pamundur që të kontaktojmë ne me të, jo më të udhtoj dhe të ketë takime të tilla. Pa tjetër, në momentin më parë që sa Liberisha do të fitoj të drejtat e ti kushtetuese, të cilat po i mohojnë, dhe nuk po i mohojnë vetëm sa Liberishës, por duke qenë lideri i opozitës ku i mohojnë forcës politike të Partisë Demokratike, është një situatë absurde, e shpjeguar të gjithë personalitetet që takuam jo pak eurodeputet apo përfaqësues të lartë të grupeve politike në Parlamentin Evropian apo të komisioneve të ndryshme në Parlamentin Evropian, është një situatë absurde me opozitën. Nuk ndodh në asnjë vend i cili pretendon që të ketë demokraci funksionale. Zonja Vokshi, po. Kemi detyra përpara, kemi punë përpara, e kemi thënë edhe në intervistat e tjera tonat apo dhe në daljet tona publike, mosbindja civile do të kombinohet me një punë më intensive për sa i përket bashkë bisedimit dhe bashkë veprimit me partnerët ndërkombëtar, me faktor, e kuptova. Me partnerët ndërkombëtar. Okej, zonja Vokshi, falenderoj shumë për detajet që na përcolle, nga protesta dhe vizita treditore që zhvilluat në Strasburg. Faleminderit. Punë të mbarë. Pak minuta na kanë mbetur dhe unë do ta mbyll me Belindin, ta pyes pak edhe për protestën e datës 29 që është të martën. Një fjalë kam, nuk do ha shumë kohë. Të duk që ja vleti ty kjo e gjithë kjo protesta? Patjetër, sepse opozita nuk mund të vazhdoj në këtë izolim ndërkombëtar në të cilin ka qenë. Oke, që është një hap i mirë, po themi, fakti që... Nuk bëhet do të shikoj edhe njerë. Një regjim, si që thot opozita për qeverin, nuk mundet pa leatë ndërkombëtar. Është biset kotë. Oke. Shku që bëja ndërkombëtarët, apo ku diun Amerikanët, nuk kanë asgjë me opozitën shqiptare. Se shpesherë dëgjojmë se Rama ka kapur gjithë ndërkombëtarët për të sulmuar opozitën. Dhe kjo është një tezër, do më thënë, gjithë janë bërë instrumentat e Edi Ramës, dhe këtu ngrej një mit dhe Edi Ramës që është dhe bumerang një drejt me thënë. Kryon një loj supermeni që nuk është në të vërtet. Dhe gjithë të kohë është thënë që gjithë këta BE, ku diun SBA, Britania, janë bërë instrumentat e Edi Ramës me lobime, pa lobime për sulmuar opozitën. Kjo nuk është e vërtet. Dhe fakti që sot parlamentarët e Parlamenti Evropian, ku diun persona atje kanë pritur, deputetë e opozitës të regon këtë. Kështu që BE-ja e mbështet opozitën shqiptare me të gjitha gjërat. Luftën kundër korupcionit, për zgjedhjet e lira të ndeshme. Por nuk e mbështet vetëm në një gjë. Të drejtësia? Që të çmontoj SPAK, e cila është pjellë e tyre. Edhe ku kryetarja Komisionit Evropian tha ne mbështesim punën e saj. Dhe ku anglezët vajtën vizit... Se paralelisht me PD-n që protestonte atje, von der Leyen ishte këtu, me Edi Ramë. Përfaqësues të Britanisë madhe vajtën te SPAK-u sot dhe përfaqësues të ambasadës amerikanë vajtën 3 ditë para te SPAK. Pra drejtësia e ka mbështetjen në ndërkombëtarve, thua ti, dhe këtu PD-ja nuk e bindë dot. Në të gjitha fushat, BE-ja dhe ndërkombëtarët e mbështesin opozitën shqiptare. Me luftën kundër korrupcionit, me liritë e drejta themelore të njeriu, me garë të lirë, por të çmontimi i SPAK-ut nuk e mbështesin. Këtu nuk e mbështesin. Ose shpjellë e tyre.
Dhe nuk e dakord me Eliazin se të mbështetje, nuk e kam parë që ndërkombëtarët mbështesin opozitën në luftën kundër korrupsionit, se nuk shoh ndërkombëtarët flasin as për korrupsionin e qeverisë. Departamenti shtetit çfarë thotë për korrupsionin e qeverisë? E përfaqësuesit tash janë këtu. Departamenti thotë jemi vendi më i korruptuar në Europë. A pra, se çfarë mendon Amerika për qeverinë e Ramës? Shiko raportin e departamentit. Por këtu nuk erdhi njerëj nga departamenti shtetit të shkonte në spa. Tu vajtën përfaqësues të ambasadës. Dhe meqë përmendë përfaqësues të ambasadës, ata luajnë rol ndryshe nga departamenti shtetit. Dhe meqë përmendë përfaqësues të ambasadës, po jam korrekt 100% me çfarë the. Nuk i kam parë të reagojnë të shqetësuar për nivelin e korrupsionit në Shqipëri. I kam parë të reagojnë me një herë se u dojsh një gomë apo u thye një xham në bashkinë e Tiranës, në një skenë krimi, siç është bashkia e Tiranës sot, që është një institucion i kriminalizuar në qelizë, dhe nuk kam parë ndonjë ndërkombëtar, dhe nuk kam parë ndonjë ndërkombëtar, që këtu të dalë dhe të thotë, ore, pritje, çfarë ndodh me këtë inspiratorin që ekziston? Me 5D-n, që është model unikal në botë vjedhje. Ato që thash, u thash BE-ja dhe europarlamentarët, mbështesin dhe më morë shembull, një përfaqësues të ambasadës britanike dhe një ambasadës amerikane shkuan në SPAK, dhe un po them të njëjtën përfaqësues. Pian çfarë është? E fundi kavalli. Po një sekondë po të marr këtë që më the. Nuk kam parë, po them që këta të njëjtë individ që kanë shkuar në SPAK të reagojnë të shqetësuar për nivelin e korrupsionit në Shqipëri, për vjedhjen që i ndodh çdo ditë qytetarëve në Shqipëri, për faktin që kemi rrugët më të shtrenjta në botë me 24 milionë euro kilometri. Ata të shqetësuar janë dhe thonë rregullisht në mbështesin prokurorinë në luftën kundër korrupsionit. Çfarë thonë? Që ata të flisnin për këto plagë që kanë realisht shqiptarët. Ata s'mund të flasin. Do kisha dashur shumë që ata të flasin për këtë çështje. Si janë parti politike që të flasin për një tender me supozimet e medias. Po i kërkoj të flasin për një tender, zoti Kikia, po i kërkoj të flasin për një gjakderdhje financiare që ndodh Tiranë prej 8 vitesh, për një kontratë që paguajnë 100.000 euro ditë dhe që nuk u dhënë një tokë fjalë. Me që po flitet për... Po, kësë pak mbështesin ata, ato që nuk ka kurani të përmëndjerën në kreut të organizatës kriminale. Ju do të shkoni jo me bluzën friberishe, sepse atje nuk shkon. Nuk ka sens të thosh, na kanë arrestuar neve kryetarin për korrupsion, po ta lirojnë juve çik. Atje mund shkohet edhe me dosje të tjera për treguar se si krimi dhe politika vjedhin votat. Me dosje janë shkuar, me dosje konkrete, me materiale konkrete dhe ta garantoj që puna që është bërë nga delegacioni përfaqësues ka qenë shumë e saktë. Nuk perceptohet dot atje ti shkosh ti duke sulmuar prokurorin. Patjetër, patjetër, mos e janë shumë larg dhe as nuk i bien mend çfarë ndodh në Shqipëri, që ta dish. Edhe që ta dinë dhe qytetarët shqiptarë. Që ta dinë. As nuk i bjen rmend. Tashi duhet t'i rendë. Po ka protestoni atë pastaj. Gëzohet Parlamenti Evropian, zgjohet në mëngjes dhe flen në mbrëmje me problemin se çfarë po ndodh në Shqipëri. Jo, padyshim që tani duhet të jemi realist tani dhe duhet të jemi realist. Unë nuk kam asnjë kompleks, po ta them edhe një herë, nëse një ndërkombëtar apo një huaj apo kushdo qoftë ka bërë një punë të mirë dhe ngre zërin për një problematikë që ka vendi ynë, i them 1 milion herë faleminderit o zotri, faleminderit o zonjë dhe jemi partnerë. Unë kuptoj që ti shpan por nuk këtë. Nëse nuk thohet një vërtet e madhe që ka të bëjë me korrupsionin këtë vend që e bën Edi Rama që është kryeministër, se gjithë ky debati po bëhet sikur vijon ti Berisha kryeministër, Meta, Erisa apo Belindi. Pse më ngacmon në debat? Tani erdhi kryetaria. Skemi minuta në diskusion. Të lutem, erdhi kryetaria e Komisionit Evropian dhe patjetër zotëri. Nuk komentojnë ngjarje të caktuara, mbështetin punën e drejtësisë. Patjetër. Reagoi Departamenti i Shtetit valla para 2 ditësh. Patjetër. Në mbështetje të ligjit, në mbështetje të ligjit. Të ligjit, po këtu po kërkojmë ne proces. Në përputhje me ligjin. Bështesim prokurorin të bëj punën e vetë kundër korrupsionit. Në përputhje me ligjin. Që përmend Departamentin e Shtetit ti ke pas i lëshu të rikonit të përqimit e shtetit pëse më arrestu. E përvërshin që përmend Departamentin e Shtetit. Nëse një në qini i demokraci në funksion, hajde një Shqipëri ka të një lërgjim. E, ka një shumë vite nga 2012 atë. Jemi në këtë situatë që jemi, pra po të temë, edhe qëndrimet e këtyre ndërkombëtarëve. Po jo më po dhe qëndrimet e këtyre ndërkombëtarëve janë fleksibël. Tani kryetari komisionit ja fut kot. Duan informacion. Departamenti i Shtetit ja fut kot. Iliazi, duan informacion. Ka nevojë të informohen. Kryefjala që ta tha dhe Albana Vokshi dhe deputet e PD-s në raport në vizitën në Parlament Evropian ishte nuk kishin informacion. Mua thuaj ti që se fundi kanalet zyrtare do të gjej aleancat me e fundit, kanalet zyrtare nga
nga ku këto institucione ndërkombëtare marrin informacion, janë kanalet zyrtare të shtetit shqiptar, që sigurisht nuk i flet për korrupsionin e vet, nuk i flet për vjetet e veta. Që kam një vit që diskutoj nëpër studio. Kënaqësi, jemi në minutat e fundit. Veç të pranoj a priori, çdo të ndërkombëtarëve nuk e pranoj. Zero. Zgjeroni gamën e informacioneve që çoni, mos informacion, mos informoni vetëm për vetëm për Alias Bashkia Tiran, që ka një grup të strukturuar kriminal. Atë s'keni arritur gjë, protesta 30 nuk më e mundun sa. Do vazhdojmë aty se sa do arrim, do shihet deri në fund. Te protestat ne arrim që ajo çështje sot, mbas 8 muaj, vijon flitet në studion e çdo televizioni 5D-ja. Kemi arritur shumë aty dhe do vazhdojmë të arrim aty. Nxemjen do ta nisim nesër me 5D-n, do ta vazhdojmë ditën e martë në datë 29 në një protestë kombëtare, ku patjetër do jetë një protestë që do të ketë aksionin kryefjalë. Do të kemi një mbledhje ditën e nesër me nëserinë e Partisë Demokratike, drejtuesit politik dhe gjithë kryetarët e partive. Nuk ka ende një skenar, pra po më thua. Nesër do të vendoset në mbledhjen e drejtuesve politik dhe gjithë kryetarët e degëve të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Në Selinë orën 18, do të vendoset dhe skenari që do të ndiqet në datë 29 në orën 17. Mund të ketë një skenar bllokim rrugësh ashtu siç tentua herën e parë. Gjithçka është në lojë dhe gjithçka është në tavolinë. Nga skenari i APS-s do shkoni apo? Nga skenari i bllokimit të rrugëve, nga skenari i bllokimit të aeroportit, nga skenari i bllokimit të portit, nga skenari i një bllokimi të akseve kryesore në kryeqytet dhe qytete të tjera, të gjitha janë në lojë. Vendimarrja do të jetë nesër në orën 18. Teselia PS-s do shkoni më me Molotov. Seli PS-ja nuk ka, ka seli të një grupi strukturuar kriminal që kanë krye Edi Ramën. PS-ja nuk ekziston më si forcë politike pas vitit 2013. Qartësisht të vendosur në këtë qasje tonën politike, s'ka më deputet Partisë Socialiste nuk ka. Ka grup strukturuar kriminal. Okej, okay, mentor, e fundit, ke pritshmëri ti nga protesta e 29-s, apo? Protestat nuk janë mekanizma ekstra që zgjidhin situata, protestat janë mjete me të cilat forcat politika apo grupimet të ndryshme shoqërore dëshmojnë apo reflektojnë kundërshtimin, reagimin e tyre për një çështje të caktuar. Ajo që do doja dhe që unë po thuaj se kam patur edhe boshtin e qëndrimit tim edhe në këtë program gjatë gjithë kësaj mbrëmje, është që edhe vetë protestat si kauza dhe mjete politike të opozitës të mos jenë ngushtuar vetëm në çështjen Berisha Meta, sepse është shumë pak për t'i ftuar njerëzit për të dalë vetëm për ta ardhur në Tiranë, hajde të protestojmë se arrestojnë Berishën dhe Metën. Besoj që nëse do luhet me këtë kauzë, mbështetja do vijoj të bjerë, sado që shumë njerëz mund t'i motivoj me të drejtë apo pa të drejtë, por qëllimi i opozitës nuk duhet të jetë liria e Berishës dhe Metës, por duhet të jetë lufta kundër korrupsionit në tërësi dhe prodhimi i alternativës për t'i ofruar qytetarëve nesër që ta shikojnë si mundësi për ta votuar, për të ndryshuar qeverisjen. Për të ndryshuar qeverisjen. Okej, okay, vetëm po. Një ndërhyrje. Shkurt, ne në të gjithë deklarimet tona, edhe në thirrjet e protestave, edhe të kaluara, kemi thënë gjithmonë që ka shumë arsye për të protestuar dhe protestat janë një mekanizëm shumë i mirë që i shërben demokracisë absolutisht, sidomos në këtë situatë ku ndodhet vendi. Gjithmonë thirrjet tona kanë qenë që çdo njeri vjen për çmimet, për pagat e ulta, për një fëmijë që e kanë emigracion, për faktin që ka një sistem shëndetësor si skandali onkologjiku që nuk ka shërbim cilësor, për sistemin arsimor që është degraduar. Mirë, kam shumë lutove dhe edhe skena po themi dhuna, ju ndjekim po njësoj në këto protesta. E kemi parë, po janë mërzitur kur ska i duan, kur nuk ka patjetër. Ja kemi parë, më fal, e kemi parë Parisin ç'ndodh me 0.1 cent që rritet nafta. E kemi parë Greqinë, jemi në protest, nuk kemi manifestim, që të qarë, manifestimi është del, flet, flasin 2-3 veta edhe shpërndajë turma. Okay. Jemi në protest, dhe reagimin e qytetarëve në këtë gjendje ku është vendi, pa dyshim që janë edhe të legjitimuara, sepse po vivem për ditë nga një qeveri e korruptuar. Okay. Që kështu pa dyshim që protesta është për çdo shqetësim dhe çdo hallë se cili vjen për një shqetësim që ka dhe që e vuan kurriz dhe protesta që thret opozita. Po ju si lejt motiv të protestës kë keni? Me të Berishën, si shtot Kikia, apo?
padrejtësinë. Padrejtësinë. Po padyshim padrejtësinë që vuan, që shtyp këto çdo ditë qytetarët shqiptar, secili ka nga një arsye për të ardhur për protestuar ditën e martë. Okej, okay, dhe ne do ta ndjekim me vëmendje siç kemi bërë gjithmonë çdo protestë të opozitës. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu, zoti Kulliçi, faleminderit. Derisa shumë faleminderit Kikia, Iliaza, bashkë takohemi të hënën në orën 20:30. Deri atëherë, natën e mirë.